Që nuk e mbajnë mend. Shara ishte një kërcënim për shëndetin e qytetarve. Është kjo një video promovuese e publikuar nga kompania Integrated Energy Service në 2018-ën. Një përpjekje e kompanisë për të na treguar se Shara nuk është më vendi i tmerrit ku digjen plera e ku punohej në kushte të pabesueshme. Por cili është historiku i këtij vend ngrumbullimi mbetjesh? Si ishte dhe si e sa u transformua përmes premtimeve apo projekteve të qeverisë me kompani koncesionare? Landfilli i Sharrës u ndërtua në vitin 1996-1998. Nisi si vend ngrumbullimi mbetjeve të kryeqytetit dhe zonave përreth dhe fillimisht shtrije në një sipërfaqe prej 55.000 metra shkatror. Deri në vitin 2008, mbetjet që vinin nga qyteti i Tiranës vetëm grumbulloheshin dhe digjeshin. Në vitin 2008, pati një ndërhyrje për mes të cilës u synua mbulimi sipërfaqësor i masës së mbetjeve në vend depozitim. Pas një përpjekjeje të dështuar gjatë viteve 2011-2015 për një projekt për menaxhimin e integruar të mbetjeve, situata mbeti e pandryshuar. Ne duam që një nga investimet më të mëdha të Bashkisë Tiranës të jetë landfilli i Sharrës. Banka Botërore është duke përgatitur, duke përmbledhur planin e fizibilitetit. Mbasi kjo të mbyllet, do të bëhet një thirrje ndërkombëtare. Kemi vendosur që të paktën për pjesën e landfillit të Sharrës, ne ta bëjmë këtë me ndërkombëtar, me një kompani që mund të ketë bërë 10, 20, 30 filla edhe në Itali, edhe në Gjermani, edhe në Francë, në Spanjë. Sharr 2018. Ky është landfilli i Sharrës sot. Nëse krahason dy kohët, padyshim, ndryshimi dhe përmirësimi është impresionues. Por çfarë fshihet pas më shumë se 2000 pemëve dhe barit jeshil që ka mbuluar ferrin e dikushëm që shtrihe pa kilometra larg qendrës së kryeqytetit? Ja ku jemi sot, jemi mbi atë mal të plerë. Është i gjitha një lëndim, janë mbjell mbi 10.000 pemë. Sot kanë hedhur 7 edhe mbi 7-in tim. Dhe besoj që për ata që kanë sy për të parë, vesh për të dëgjuar, mendje për të arsyetuar, po shikojnë se çfarë transformimi total ka ndodhur këtu. Në vitin 2016, qeveria Rama mori vendimin të zgjidh përfundimisht problematikën përmes një politike të re për menaxhimin e mbetjeve sipas metodës së incinerimit. Nisi me inceneratorin e Elbasanit, i cili u pasua nga ai i Fierit për të mbërritur deri tek inceneratori i Tiranës. Për ndërtimin e këtyre veprave ishte zgjedhur një kompani e cila quhet Integrated Technology Service. Qeveria shqiptare do të nënshkruante kontratën për ndërtimin e inceneratorit të Tiranës me Integrated Technology Service në gusht të vitit 2017. Në kontrat parashikoj që kompania koncesionare të investonte 128 milion euro për ndërtimin e plot të kompleksit të inceneratorit. Gjatë procesit të publikimit të kësaj kontrate, u ngritën dyshime për shkelje ligjore, fillimisht nga kontrolli i lartë i shtetit përmes një raporti konfidencial i cili ra në dorë të opozitës. Zyrtarët e opozitës dolën para mediave me pretendimin se bëhej fjalë për një mega skandal të abuzimit me fondet publike përmes inceneratorit të Tiranës, por edhe ati të Elbasanit dhe Fierit. Akuzat e opozitës përqëndroheshin në shkeljet e procedurës së tenderimit dhe më pas të zbatimit të kontratës. Aq i rëndësishëm ishte ky koncesion për qeverinë, saqë vendosi të përshpejtoi 9 procedura brenda një dite të vetme. Në 16 dhjetor të 2014-s kompania u shpall fituese. Afatet ligjore të ankimimit janë 7 ditë. Pavarësisht kësaj, brenda ditës u mbyll data shqyrtimit të ankesave po në 16 dhjetor. Kjo pasi autoriteti kontraktor e dinte që nuk do të kishte asnjë ankesë, sepse nuk kishte asnjë operator tjetër në garë, sepse gara u bë fshehtë dhe e mbyllur. Më 28 qeshor 2016, Ministria e Mjedisit mori një letër interesimi për ndërtimin e inceneratorit të Tiranës dërguar nga një bashkim kompanish, Energy Recuperator Power Worth Italia Integrated Technology System, që do të kishte emrin Integrated Energy BV. Në 5 gusht të 2016, Ministri i Mjedisit Lefter Koka urdhëroi ngritjen e Komisionit të Vlerësimit për dhënien me koncesion të inceneratorit të Tiranës.
Më 28 shtator të 2016-ës, Ministria e Mjedisit i dërgoi një shkresë Ministrisë së Financave me lënd kërkesë për miratim paraprak, ku sipas propozimit parashikohet të ngrihej një impiant djegje me kapacitet 700 deri në 1000 ton betje në ditë, ku të gjitha bashkitë e qarkut të Tiranës do të paguonin tarifën e depozitimit që ishte parashikuar në 29 euro për ton. Ministri të Financave i propozoi gjithashtu që buxheti i shtetit të paguante të gjitha faturat për llogaritë të bashkive të qarkut Tiranë në masën 100%. Brenda një muaji, Ministri i Financave i përgjigjet Ministrisë së Mjedisit, ku i kërkon që kostot përkatëse të projektit të jenë të planifikuara brenda buxhetit vjetor të miratuar nga Kuvendi, si dhe tavanet e shpenzimeve për periudhën afatmesme. Ministrit të tjera u vunë në dieni, siç ishte edhe Ministria e Drejtësisë dhe e Marrëdhënieve me Parlamentin. Në nëntor të vitit 2016, Ministria e Shtetit për Marrëdhëniet me Parlamentin, Ermonela Felaj, kundërshtoi propozimin e Ministrisë së Mjedisit, duke u bazuar në faktin se bonusi po e përfiton kompania Integrated Energy BV, e cila nuk gjendej e regjistruar në QKB. Zonja Felaj ka ngritur disa shqetësime që në fakt janë shqetësime drejta. Kompania nuk është regjistruar në QKB, nuk ka procedurë, nuk duhet miratuar bonusi, thot me vendim Këshillit të Ministrave, duhet ketë një studim fizibiliteti, nuk duhet ketë mbivendosje me projektin e GJAIK-s. Por papritur shefja e kabinetit të zonjës Felaj, zonja Rovena Voda, ka ndryshuar mendim dhe ka dhënë një përgjigje me email zotit Alçi Bllako dhe i thot që edhe zonja Felaj është okay për këtë procedurë koncesionare. Pajmë përgjigjësi penale pse ndryshojmë mendime? Se unë nuk e di, ne pretendojmë që jemi në demokraci. Por në fakt konstatoj që ata që mbajnë veten si kampion të demokracisë që kanë me mentalitet tërësisht komunist. Ministria nuk jep pas një shpjegim për argumentet, të cilat e kishin çuar atë drejt vendimit për të dhënë pëlqimin për kompaninë, për të cilën ajo kishte ngritur aq shumë pikë pyetje. Ndërkohë, Ministria e Drejtësisë dhe ajo e Financave kundërshtuan gjithashtu vendimin e Ministrisë së Mjedisit. Ministria e Financave renditi kështu disa shkelje me shumë rëndësi në procedurën ligjore. Nuk del e qartë nëse Bashkia e Qarku Tirane ka parashikuar mbulimin e tarifës së depozitimit mbi bazë të sasive së mbetjeve në buxhetin e tyre afatmesëm 2017-2019. Më 7 vjetor të 2016-ës, Këshilli i Ministrave miratoi bonusin për kompaninë Integrated Energy BV, pa marrë parasysh shkeljet e evidentuara nga Ministria e Financave dhe ministrit e tjera të linjës. Më 27 dhjetor të 2016-ës, Ministria e Mjedisit dërgoi një shkresë me lëndër i dërgesë për miratim, ku kërkohej sërish që qeveria të financoj kostot për depozitimin e mbetjeve për bashkitë e qarku Tiran. Kostoja do të jetë 29 euro për ton, duke qënë se bashkia Tiran, Vor, Kavaj dhe Kamës, nuk depozitojnë të ardhurat të përballueshme për përballimin e kostove të depozitimit të mbetjeve në impiante, propozohet që këto institucione të mbështeten nga qeveria qendrore, por bashkia Tiran do të marrë për sipër 700 ton betje në ditë. Më 21 shkurt 2017, Ministri i Mjedisit Lefter Koka i dërgoi një letër sqaruese Ministrisë së Financave, ku i theksoi ndër të tjera se kostot e bashkisë Tiran për depozitimin e mbetjeve do të mbuloheshin nga qeveria qendrore përmes një granti të pakushtëzuar. Bashkia Tiran do të përballoj shpenzimet përkatëse të depozitimit të mbetjeve dhe të shpronësimit të tokës ku do të ndërtohet impianti me anë të grantit të pakushtëzuar që qeveria qendrore alokon për qeverisjen lokale. Ky ligj nuk ka tavane të bashkisë për vitin 2017. Projekti nuk ka asnjë efekt shtesë në buxhetin e shtetit, pasi Ministria e Mjedisit nuk do të paguaj asnjë gjë në lidhje me ndërtimin dhe operimin e impiantit që do të paguhet nga Bashkia Tiran. Pika D e kësaj shkrese duket kontradiktore në pikat e kontratës, pasi sipas kontratës kompania koncesionare do të mbulonte të gjitha kostot e ndërtimit të impianteve. Bashkia përmes fondeve të qeverisë do të shlyente kostot e depozitimit dhe përpunimit të mbetjeve. Bëhej fjalë për financimin e një shume të konsiderueshme prej 222.1 milion euro para të taksa paguesve shqiptar. Sipas opozitës, kompania në fjalë kishte premtuar se do të merrte përsipër gjithë investimin, por më pas ka rezultuar që qeveria shqiptare ka paguar të gjithë kostot e investimit. Të gjitha po bëhen me lekët e shtetit. Pra, pronarët e inceneratorëve thjesht kanë ardhur, kanë marrë para, kanë shkruar në kontratë dhe në studimin e fizibilitetit që kanë patur vetë asetet dhe kapitalet financiare për të ndërtuar këto vepra dhe nuk kanë patur nevojë për kredi. Kanë gënyer, kanë marrë kredi afatmesme, kanë marrë dhe kredi afatgjatë, duke lënë kolateral kontratën që kanë pasur me qeverinë shqiptare. Më 27 mars të 2017-ës,
Kryetari i Bashkisë së Tiranës do të jepte pëlqimin e tij për kompaninë, ku nënkuptoi se bashkia do të merrte përsipër këto shpenzime, por e mbështetur plotësisht nga fondet e qeverisë. Do të shprehet dakord edhe referuar studimit të fizibilitetit të paraqitur nga kompania Integrated Energy BV. Më 24 prill të 2017-s, pas vendosjes së të gjithë aparatit shtetëror në dispozicion të procedurave vendimse, kompania Integrated Energy BV shpallet fituese e koncesionit për inceneratorin e Tiranës. Brenda muajit gusht 2017, nënshkruhet kontrata ndërmjet Ministrisë së Mjedisit me përfaqësues Ministrin Koka dhe Integrated Energy BV. Ministria e Mjedisit nuk mori parasysh asnjë nga vërejtjet e Ministrisë së Financave, të Ministrisë së Drejtësisë, të Ministrisë për Marrëdhëniet me Parlamentin. Kontrolli i lartë i shtetit do të shprehej përmes raportit se gjatë auditimit ishte konstatuar se nuk ekziston një procedurë konkurimit dhe pas kërkesës që KLSH-i ka drejtuar institucioneve shtetërore, nuk ka marrë një përgjigje. Ish-ministri i Financave Arben Ametaj është pyetur në komisionin hetimor lidhur me shkeljet që pretendohen të jenë kryer në procedurat ligjore në procesin e dhënjes me koncesion të inceneratorit të Tiranës. Ai është koncesion. Ai nuk ka kërkuar mbështetje buxhetore. Nuk ka kërkuar mbështetje buxhetore. Në bazë të nenit 42 të ligjit, ministri i Financave shprehet kur autoriteti kontraktor kërkon mbështetje buxhetore. Impianti i Tiranës ndërtohet me para jo publike, me para private, 128 milion. Koncesioni per se nuk ka marrë mbështetje buxhetore asnjëherë. Bashkia e Tiranës në të drejtë të vetë të ligjshme për të lobuar brenda dhe jashtë vendit me partner apo me qeverin për të tërhequr sa më shumë mbështetje ka kërkuar gjithmonë transfert dhe qeveria vendos në bazë të disponibilitetit të vet financiar, thot po, si jap, po, do t'i jap, se kam mundësi t'i jap, 1, kam mundësi t'i jap, 2, kam mundësi t'i jap, 10, pra, ka marë jo mbështetje, ka marë transfert direkte Bashkia Tiranës si organi vendor, dhe Bashkia Tiranës është autoriteti që praktikisht paguan shërbimin. Shumë prej pyetjeve të bëra bazuar mbi dokumenta, ministri ju përgjigj me argumentin se vendi ishte në emergjencë mjedisore dhe nevojitej një zgjidhje e shpejtë përmes inceneratorëve. Në atë derexhe që ishte Tirana, ne e kishim detyrim politik qytetar. A e dini që s'kemi bërë një komision hetimor se çfarë ju ka ndodhur njerëzve nga gjithë ato plera në Elbasan dhe në Fier dhe në Tiranë? A e dini, po sikur të bëjmë një komision hetimor për kancerogjenat që kemi krijuar neve për shkak të zhulit dhe diskutojmë këtu ngatrojmë mbështetje buxhetore, jam i bindur ju, ndonjë tjetër këtu mund ta ngatroj pa qëllim. Ju e ngatroni me qëllim. Një tjetër akuzë për shkelje në këtë procedurë lidhet me vendimarrjen e kryebashkiakut të Tiranës Erjon Veliaj. KLSH ka konstatuar se Veliaj kishte dhënë miratimin për koncesionin pa marrë më parë votat e Këshillit Bashkiak të Tiranës, si dhe këshillat bashkiak të bashkive të tjera, Kamës, Vor, Kavaj, Rogozhin, të cilat do të ishin pjesë e këtij procesi. Nga auditimi i kryer nga KLSH rezulton se nuk ekziston asnjë dokument që vërteton se Bashkitë e Qarkut Tiranë të kenë dhënë pëlqimin për të qenë pjesë e kontratës koncesionare. Miratimi i buxhetit të vetë qeverisjes vendore kryet nga Këshilli Bashkiak sipas përcaktimeve të bëra në ligjin numër 139, fraksion 2015 për vetë qeverisjen vendore në nenet 9 dhe 54, të të cilit është përcaktuar. Neni 9, të drejtat dhe përgjegjësitë. Njësitë e qeverisjes vendore kanë këto të drejta dhe përgjegjësi: hartojnë, miratojnë dhe zbatojnë buxhetin e tyre. Neni 54, detyrat dhe kompetencat e Këshillit Bashkiak. Këshilli miraton buxhetin dhe ndryshimet e tij. Ina Media ka pyetur se cilën prej këtyre bashkive për kontratën për koncesionin e inceneratorit të Tiranës. Përgjigje ndaj këtyre kërkesave është marrë vetëm nga bashkia Rogozhin, ku sqarohet se kjo bashki nuk ka asnjë kontratë me kompaninë që po ndërton inceneratorin e Tiranës dhe se Këshilli Bashkiak i kësaj bashkie nuk ka marrë në shqyrtim kontratën për depozitimin e plerave pranë këtij inceneratori. I pyetur për këtë akuzë në komisionin hetimor për inceneratorët, kryebashkiaku i Tiranës Erjon Veliaj pretendon se nuk ka kryer shkelje. Jam përgjigjur me logo të Bashkisë së Tiranës, me emër të kryetarit të Bashkisë së Tiranës, me vul të Bashkisë së Tiranës dhe kam kaq muaj që dëgjoj që thoni jam përgjigjur në emër të Qarkut.
Por deputeti demokrat i Komisionit Hetimor, Belind Kılliçi, publikon vendimin i cili si pas ti dëshmon shkeljet ligjore nga Kryebashkiaku i Tiranës. Kërkon Velia dhe Edi Rama kanë treguar vetëm faqen e parë. Në faqen e dytë është në fakt dhe tabela dhe dëmi financiar që i bëhet shtetit shqiptar dhe Bashkisë Tiranë, ku është shkruar ezez mbi të bardhë që plani angazhimit financiar për 30 vite për sasinë minimale të mbetjeve trajtuar në landfillin e Sharrës do të financohet nga Bashkia Tiranë duke nisur me 1 milion euro nga viti parë, duke përfunduar në vitin e 30 me 5.1 milion euro dhe financimi i qeverisë do të jetë 4.8 duke zbritur në 3.3 sepse duke u rritur angazhimin financiar i Bashkisë Tiranë ulej ai i qeverisë. Kjo shkrestu e ka vlerën 230 milion euro. Ajo që Erjon Velia ka shmangur gjatë gjithë kohës dhe që nuk ka thënë të vërtetën. Dhe ky angazhim financiar për 30 vite, që këto janë pagesa të detyrueshme dhe qeveria janë, i ka pagesa disponueshmërie, Erjon Velia këtu e ka marrë në shkeljet ligjit. Ina Media ka pyetur Këleshën për detajet të tjera që lidhen me këtë moment. Në përgjigje të kërkesës për informacion, Këleshë sqaron se raporti është në përpunim dhe të dhënat për shkeljet në procedurën e miratimit të koncesionit të inceneratorit të Tiranës do publikohen në raportin vjetor të këtij institucioni. Bashkia Durrës ka nënshkruar gjithashtu një kontratë me kompaninë koncesionare për inceneratorin e Tiranës. Në përgjigje të pyetjeve të Ina Media, kjo e fundit sqaron se ka lidh kontratë në gusht të vitit të kaluar për depozitimin e mbetjeve të Bashkisë Durrës me çmim prej 3.518.86 lek për ton pa TVSH, pra rreth 35 euro. Sqarohet gjithashtu se pagesat kanë filluar në datë 10/10/2021 deri në 28/2/2022 me një vlerë totale për këtë periudhë prej 75.704.613.26 lek pa TVSH. Bashkia Durrës pranon se kontrata me kompaninë Integrated Energy BV është firmosur pas një procesi me negocim pagar, duke shpjeguar se kjo procedurë e mbyllur është zhvilluar për arsye teknike, pa dhënë sqarime të mëtejshme dhe përgjegjësinë për këtë procedurë ja kalon qeverisja qendrore. Për sa kohë procedura e tenderimit për inceneratorin e Tiranës është në proces hetimi dhe ende nuk ka një vendim, të gjitha dyshimet mbeten në kuadër të akuzave. Do të përqendrohemi tek afatet e përcaktuara në kontratë ndërmjet Ministrisë së Mjedisit dhe kompanisë koncesionare bazuar mbi shifrat e investimeve për të kuptuar nëse ka shkelje. Në kontratën e nënshkruar, ndërmjet kompanisë Integrated Energy BV përcaktoi qartësisht se kompleksi i incinerimit të mbetjeve urbane të Tiranës do të ndërtohej brenda 72 muajve pas ditës kur nënshkruaj kontrata gusht 2017. Api i pari parashikuar për të ndërmarrë në 22 muaj nga kompania synonte mbylljen e punimeve për përmirësimin e landfillit ekzistues, ndërtimin e një landfilli të ri sipas standardeve europiane, ndërtimin e një impianti për menaxhimin e energjisë elektrike, si dhe ndërtimin e një impianti për trajtimin e lëngjeve të kullimit. Nëse përllogarisim datën e nënshkrimit të kontratës, atëherë do duhet që në 31 qershor 2019 në Sharr të ishte në funksion një landfill i ri dhe dy impiante për punimin e energjisë dhe të lëngjeve të kullimit. Fazat e punimeve për rehabilitimin e landfillit ekzistues lidheshin me këto dy veprime. Parashikohet të ndërtohej një regjim për gjatë gjithë sipërfaqes kushtrie landfilli. Parashikohet gjithashtu mbulimi i zonave të landfillit me materiale inerte me qëllim kufizimin e mbetjeve brenda landfillit, si dhe restaurimin e kanaleve ekzistuese të kullimit. Për këto tri masa, kompania do të shpenzonte 12 milion euro. Në fakt, jemi në gusht 2022. Tri vite për te këtë afati, dhe ende nuk ka asnjë impiant të ri të ndërtuar në Sharr, gjithashtu asnjë landfill të ri. Siç duket nga pamjet, në Sharr vazhdon të jetë landfilli ekzistues i rehabilituar. Është bërë shumë zhurmë për inceneratorin e Tiranës. Nga momenti i nënshkrimit të kontratës në 2017 deri sot që ne po flasim, landfill kemi pasur në Sharr, landfill kemi. Nuk ka asnjë ndryshim, nuk ka as incinerator, nuk digjen plerat, nuk incinerohen dhe nuk prodhohet energji. Nuk ka incinerator. Ka proces që ndodh në landfill, që ndodh edhe më parë në landfill, që po ndodh sot në landfill, po nuk ka proces incinerimi. Pagesat për këtë fazë të investimit janë kryer rregullisht nga institucionet përkatëse bazuar në kontratën e nënshkruar. Bashkia Tiranë nisi pagesën në llogaritë e kompanisë menjëherë pas nënshkrimit të kontratës. Shteti ka dalë zot, ka vënë në dispozicion buxhetin e shtetit dhe në rast se Bashkia e Tiranës
për një arsye apo për një tjetër nuk e ka patur mundësinë të bëjë këto pagesa, shteti ka dalë garant dhe shteti ka filluar pagesat në mënyrë të menjëhershme. Pagesa e parë është bërë për incineratorin e Tiranës, është bërë në shkurt të vitit 2018. Në përgjigje të pyetjeve tona, Bashkia Tiranë informon se depozitimi i mbetjeve urbane në Sharr ka nisur në vitin 2018 dhe për çdo vit janë depozituar mesatarisht rreth 25.000 tonë mbetje pranë landfillit. Bashkia sqaron përmes tabelës dhe pagesat e kryera ndaj kompanisë, sipas së cilës kompania Integrated Energy BV ka marrë pagesa nga Bashkia Tiranë për vitin 2018 jo më pak se 9 milion euro. Në vitet 2019-2022, kompania Integrated Energy BV është paguar nga Bashkia Tiranë, Kavaj dhe Durrës rreth 37 milion euro. Bashkitë kanë respektuar rigorozisht kontratën me koncesionarin, duke i shlyer pagesat rregullisht, por koncesionari nuk e ka zbatuar kontratën bazuar në investimet sipas afateve. Periudha e investimeve ishte parashikuar të shtrihej në 72 muaj, pra në 6 vite. Sipas kontratës, parashikohej që në lotin e parë që përfshinin 22 muaj të investoheshin nga kompania 39 milion euro dhe do të ndaheshin në zëra: 12 milion euro për landfillin ekzistues, 15 milion euro për termovalizatorët, landfillin e ri të mbetjeve urbane, impiantin e pastrimit të ujrave, impiantin e diferencimit, sheshe, rrugë e të tjera mjete transportit. Në vitin e dytë ishte parashikuar që investimi do të shkonte në 78 milion euro. Gjithmonë si pas kontratës, në hapin e dytë në një periudhë 33 mujore, investimi do të mbërrinte në 99 milion euro. Brenda kësaj periudhe supozohet të ndërtohej një landfill për përpunimin e mbetjeve të ngurta urbane, termovalizatori, impianti i riciklimit, impianti i ujrave, landfilli për hiret dhe mbetje industriale dhe landfilli për mbetjet inerte. Në kontrat parashikohej që investimi fillestar i kompanisë të ishte 100.5 milion euro. Pjesa tjetër, që mbetet nga shuma prej 128 milion eurosh, do të sigurohej nga kontrata me institucionet vendore dhe nga kostoja e depozitimit të mbetjeve. Në të vërtet, kompania ka investuar vetëm për pjesën e rehabilitimit të landfillit ekzistues, duke mbuluar malin e plerave, rrethuar atë, ndërtuar sheshe e rrugë, si dhe duke mbjellur pemë me barë mbi të gjithë sipërfaqen e dukshme nga rruga kryesore drejt landfillit. Por në Sharr nuk ka shenja të landfillit të ri, as impianteve të gjitha zërave të saktësuara më lart sipas kontratës. Ina Media ka kërkuar informacion nga kompania Integrated Energy BV lidhur me investimet sipas kontratës, por administratorët aktual kanë refuzuar të japin komente. Pavarësisht akuzave për shkelje ligjore në procesin e tenderimit, por edhe zbatimit të kontratës me kompaninë koncesionare Energy BV, kostet e parave nga buxheti i shtetit vazhdojnë të rrjedhin në llogaritë pronarëve të kompanisë, Lodian Zotos, Stella Gugallias dhe Mirel Mërtiri. Janë tre emra që përfituan gjithashtu miliona euro nga inceneratori i Elbasanit dhe ai i Fierit. Parat e marra nga buxheti i shtetit kompania i ka shpenzuar për zëra që nuk përfshihen në kontratë. Bazuar mbi dokumente zyrtare, rezulton se janë kryer shpenzime marketingu në shumën prej 450.000 eurosh. Dokumentet janë publikuar nga cna.al. Gjithashtu, është një fond i konsiderueshëm që kompania i ka paguar mediave të ndryshme në vend për të reklamuar një vepër ende të pandërtuar. Sipas dokumentacionit të publikuar nga cna, janë njësër televizionesh, gazetash e portalesh janë paguar nga kompania koncesionare që nuk kanë asnjë produkt për të reklamuar në media. Parat që duhet shkonin për teknologjinë, për landfillin, për trajtimin e mbetjeve, për rritjen e kapaciteteve, për përmirësimin e teknologjisë etj. Etj. Kanë shkuar për bileta avioni, kanë shkuar për marketing. Duhet dim që ka qenë një zënë vete diku ke 600.000 dollar në inceneratorin e Tiranës vetëm për reklama, ka qenë qesharake një reklam që ka qarkulluar muaj më parë në mediat, pothuaj në të gjithë mediat kombëtare në vend, në të cilën ti shije pamje nga inceneratori i Tiranës, landfilli i Sharrës, ku shije dre, ku shije kaproj, ku shije dre, ku shije kafsh, shpend, që nuk ekzistojnë fare në kam përshtypjen as në territorin e Republikës së Shqipërisë, por që ishin gjitha montazhe për të hedhur histi qytetarëve, për të blerë heshtjen e mediave dhe për të blerë heshtjen e çdo kujt opozitari që tentonte të ngrinte zërin për këtë aferë. Sipas të dhënave që shfaqen nëpër dokumente zyrtare gjatë vitit 2020, kur ishte viti i pandemisë COVID-19, koncesionari i inceneratorit të Tiranës ka shpenzuar rreth 850.000 euro për udhëtime, ndërkohë që udhëtimet ishin të ndaluara në të gjithë botën për shkak të pandemisë.
Administratorja e kësaj kompanie, zonja Kodra dëshmoj në Komisionin Hetimor Parlamentar për inceneratorët. Ajo, pohoj shumat e akorduara kompanis, duke argumentuar se janë 10 kompani në kontraktore, emrat e të cilave, thase nuk i mban mend. Punoj njës të ndryshëm të shoqërisë, kanë bërë udhëtime pa dyshim në për shtetet të ndryshme për të takuar me kontraktorë të mundshëm të cilët do të marrin pjesë në realizimin e veprave të zonës trajtimit mbetjeve në Sharr. Nga verifikimi i pagesave që shoqëria Integrated Energy BV ka kryer, rezulton se ndër të tjera është paguar shumë 658 milion lek të vjetra për Klodian Zoton dhe Stella Gugalian për konsulencë. Kompania Integrated Energy BV SPV ka marrëdhënie kontraktuale dhe jo nga vetvetja siç ju e përmendët me shoqërinë Zoto Consulting e cila ofron konsulencë ligjore dhe nga shoqëria Consulting se e cila ofron konsulencë financiare. Në transfertat bankare që rrjedhin për llogaritë të inceneratorit të Tiranës, shfaqet përfitues edhe babai i ish sekretarit të përgjithshëm të Ministrisë së Mjedisit, Alqi Bllako. Ai është paguar me një shumë prej 9000 eurosh në muaj në kompaninë e inceneratorit të Tiranës. Administratorja e kompanisë, pohoi se babai i Alqi Bllakos, ishte punonjës në këtë kompani. Zoti Edmond Bllako ka qenë punonjës i shoqërisë, i cili është punësuar para administrimit tim. Pozicioni i punës së tij ka qenë inxhinier mekanik, drejtues departamenti për sa i përket çështjeve teknike. Ok, ju falënderoj. Ju keni pasur marrëdhënie të shpeshta pune me zotin Edmond Bllako? Kishit dijeni që djali i tij ishte sekretari përgjithshëm i Ministrisë Mjedisit vendimarrës në kontratat koncesionare dhe në zbatimin e kontratës koncesionare? Mos harrojmë autoriteti kontraktues është Ministria e Mjedisit. Unë nuk e njoh personalisht as zotin Edmond Bllako dhe as djalin e zotërisë në fjalë. Para se të arrestoj, ish sekretari i përgjithshëm i Ministrisë së Mjedisit, Alqi Bllako, është pyetur nga Ina Media lidhur me akuzën e opozitës për përfshirjen e babait të tij në përfitime klienteliste, por këto pyetje nuk kanë marrë asnjë përgjigje. Në 17 gusht të këtij viti, mbushen fiks 60 muaj ose 5 vjet prej nisjes së zbatimit të kontratës koncesionare ndërmjet kompanisë Integrated Technology Service dhe Ministrisë Shqiptare të Mjedisit për ndërtimin e inceneratorit të Tiranës. Bazuar në afatet e parashikuara në këtë kontratë, deri tani do të duhet të ishin ndërtuar 9 vepra të reja, ndër të cilat landfilde dhe impiante të ndryshme. Siç duket sot në Sharr, ndodhet vetëm landfildi ekzistues, i mbuluar me pemë dhe barë dhe nuk ka asgjë të re. Nëse krahasojmë imazhet që na premtoheshin nga kompania koncesionare dhe institucionet shtetërore, me realitetin sot në Sharr, ka një diferencë shumë të madhe. Megjithatë, kompania është paguar në shumën 47 milion euro deri më sot, 9 milion euro në vitin 2018 dhe 37 milion euro në vitet 2019-2022 për investime të pakryera. Kontrata koncesionare për inceneratorin e Tiranës është tashmë në netim nga SPAK, bashkë me kontratat për inceneratorin e Elbasanit dhe atë të Fierit. Më 29 mars të këtij viti, SPAK kërkoi nga Kuvendi i Shqipërisë heqjen e mandatit të deputetit për Alqi Bllakon, pasi ishte lëshuar urdhër arresti ndaj tij, i akuzuar si i përfshir në shkeljet e kryera për inceneratorin e Fierit. Ai akuzohet për falsifikim në procedurën e mblerjes së tokës ku do të ndërtohej inceneratori i Fierit. Po më atë datë, SPAK lëshoi një tjetër urdhër arresti për ish-ministrin e Mjedisit Lefter Koka, i cili prej 7 muajsh është në burg i akuzuar për inceneratorin e Elbasanit. SPAK lëshoi urdhër arresti të dytë për pronarin e kompanisë koncesionare Klodian Zoto, si dhe për 7 persona të tjerë që akuzohen për korrupsion dhe shpërdorim detyre. Pullumba Beshi, Azem Shatri, Florian Muçaj, si dhe Arenc Myrtezani janë lënë në qeli, ndërkohë që Sabian Cenameri, si dhe Etleva Kondi janë lënë në arrest shtëpie. Pjesa më e madhe e të arrestuarve janë antarë të Komisionit të Prokurimit për inceneratorin e Fierit, një procedure për afërt me atë të inceneratorit të Tiranës. Ndërkohë që SPAK vazhdon hetimet për dyshime mbi kontratat koncesionare për inceneratorët, ish kryetaria e LSI-s Monika Kryemadhi publikoi disa të dhëna të tjera të cilat hedhin dyshime për përdorimin e të dhënave të disa shtetasve për të realizuar skemën e dyshuar të abuzimit me shuma të mëdha në kontrata koncesionare për inceneratorët. Sipas Kryemadhit, e cila ka publikuar edhe dokumente zyrtare, kompania koncesionare e inceneratorëve
kishte përdorur të dhënat personale të disa të moshuarve për të realizuar skemën korruptive të inceneratorve. Kompania Lumi 6, e cila ka gati 6 milion e gjys dolar shërbime, pra shitje dhe blere, pra blej fruta, shit xhavor, blej huj, shit hekur. Sopotonia, që ka 10 milion dolar, dhe Koleci, që ka, Koleci 2003, që ka 14 milion dolar. Këto tre kompani, në 2019, ja kanë shitur Zotit Tanas Çani dhe Haxhire Gura Kuqi. Zonja Haxhire është 94 vjeç dhe Zotit Tanas Çani është 95 vjeç. Pra, këta dy pensionist kanë blerë biznese me 35 milion, gati 30 milion dolar. Mediat kanë intervistuar të moshuarit pensionist, apo edhe familjar të tyre, dhe ka rezultuar që ata asgjë e din se çfarë është inceneratori, apo kompania koncesionare kontraktuar nga qeveria për të ndërtuar inceneratorët. Shkova ti marr lekët. Apo e thot, ty ti ka kanë bllokuar, thot ati me pse? Tha po, je biznesmen, thot, s'ke paguar tatimet. Qeshën të shoqet e mija. Tha, ne kemi kaq vjet, tha. 30 vjet me këte. Tha, s'na ka thonë kjo që jem biznesmen, ku jem në Lezhë? Unë se di rrugën nga shkon për Lezhë, jo. Kjo që ka ndodhur jo vetëm është si skenar filmash, por është ngjashme me episode humoristike. Nuk na ka njoftuar as krim ekonomik dhe as kush. Ne e kemi marrë vesh vetëm kur gjetëm emrin e babait dhe foton e tij nëpër portale. S'ka ardhur asnjë letër që të na njoftoj, as tek unë dhe as tek babai im. Nuk jemi njoftuar për asgjë nga këto që ka ndodhur gjithë këto vite. Përshëndetje, si jeni? Me zonjën Rushdie Meta po flas? Po. Desha t'ju pyes nëse jeni në dieni që keni dalë si biznesmen e një kompanie për inceneratorët? Po, e kam parë në televizor. E keni parë. A kishit dieni ju për këtë gjën? Jo, si mas gjë. Nuk e dini farë, a? Jo. Po, a dyshon që mund të t'ket marrë dikush në një kartë identiteti, në një numër? Ku di gjën, që zbërë të nuk e dy një? Apo ke firmosur dishka? Mbanë më në një gjë? Jo. Shkëlqim Meta, është bashkëshorti juaj? Po. Do me thënë që të dy Shkëlqim Meta dhe ju Rushdie Meta keni dalë si biznesmen dhe për burin tuaj e keni marrë vesh? Mos e pyet. Ne jemi pa shtëpi me zemra ime. Ne s'kemi shtëpi, jo biznesmen. E kuptoj. Ne nuk kemi shtëpi. Struktura e posaçme SPA konfirmoi për Rina Media se vazhdon hetimet për kontratat koncesionare për inceneratorin e Tiranës. Drejtuesi i SPA Arben Kraja sqaron se hetimi shkon deri në nivelet që të sqarohet gjithçka. Duke lënë kështu të kuptohet se po hetohet procedura e kryer nga të gjithë institucionet e përfshira në këtë kontrat, si dhe të gjitha nivellet drejtuese të tyre. 6 vjet pas nënshkrimit të kontratës koncesionare dhe 47 milion euro të investuara, landfilli i Sharrës është pothuajse në të njëjtën gjendje si në vitin 2008. Suksesi më i madh i këtij investimi ka qenë në domenin digital, me 10 reklama të kompanisë koncesionare mbi arritjet e saj, Mira Pem Digitale, dhe 2 hektar lëndina bari në hyrje të impjantit.